Beatrix konfirmon ndarje nga Donaldi. Beatrix Ramosaj dhe Donald Veshaj kanë dhënë fund lidhjes së tyre vetëm pak ditë pasi dolën nga shtëpia. Dyshimet u hodhën brëm kur çifti nuk u pa bashkë në festën e Top Channel, ndërsa pas lajmeve të përhapura reagoi Trixa duke i bërë unfollow Donaldit dhe përmes një story në një mënyrë ajo e ka quajtur loj atë që Donaldi bëri me të. Kujtojmë se Trixa nuk shkoi në darkën e Big Brother VIP dhe kjo ka qenë një ndër krisjet e marrëdhënies së tyre kohët e fundit. Madje Donaldi nuk e ka ndjerë kurrë atë kaq pranë saç ka ndjerë të dashurën e tij Bora Zemani dhe kjo është vënë re nga të gjithë fansat e tyre.